jemi me mysafirën e dytë, jemi me zonin Lirie Kajtazi, ku përveç punës së saj kemi me fol edhe për jetën pak edhe me i gërshetu gjithas bashko. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë që pjesë e misionit 408. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Fillimisht do me të pyet çish ka shku ky vet për ty ose kjo verë më saktësisht, se kreti mi tu anku që është shumë nxehtë, kështu që po do me të pyet a ke mujt me shiju pak pushimin ose çish e ke përballu këtë nxehtë? Po, zakonisht në kohët nxehta kërkohet relax pak në pjesë që janë më freskuese. Kemi qenë pushime, mirë kemi kalu, verë nxehtë për gjithë, po me gjithat mirë, pa ndë një veçanti, si zakonisht, por mirë. Zina Lirie, na tregoni fillimisht pak kështu për vetën, për ty si fëmi, për studimet që i ke bo, për krejt periudhën që e mon men, a je edhe e Gjilanit, e martu me Gjilana? Po, po, edhe me origjin nga atje dhe kemi... E Gjilanit, ju kini qef me ju thonë, po. Po, e Gjilanit. Jetojmë aty me familje, një familje katërantarëshe, unë them për ti edhe është në termin shkencorë që shtem natyrorë quhet kur kemë shumë se dy fëmi, ne kemi vetëm dy, gjithëherë me dëshiren që me pas ma shumë, pa jemi një familje katërantarëshe, kam vajzën djallin, burin, dhe punojmë më shumë atje dhe buri punojnë. Jeta ime ka qenë, i është përgjigj kërkesave të kohës me shumë turbulenca, me shumë trazira për fatë keqë. Kam linë vitet e 70-a, unë them, në një vit historik, kur Kosova ka bo universitetin e vetë, ka shënua rritjet e veta, ka pas hapat e vetë progresiv, por me gjithat në një sistem diskriminus. Edhe gjatë asoj kohë, pasaj ne kemi luftua diskriminim për aso kemi pas mundësi, dhe në vitet më të nxehta politike, vitet e 90-a, ju kam bashku Levizjes për Demokraci, Lidhjes Demokratike të Kosovës, po edhe në shumë proceset tjera atë kohës, prej pajtimit gjaqëve, se në atë kohë, na duhet jemi unik e bashk për me mund me i rezistu dhunës madhe. Dhe kështu që në ata hapa, kam pasë shumë meq, shumë njerës që i ka ndalë zotë vendit, me shumë prej tyre, edhe pse thonë që në politikë është fështirë të kesh meq, kam kryu meq, vazhdoj t'i kem, edhe sot me disa punojmë bashkë, që kjo ka qenë koha në cilën, edhe unë i kam fillu pas taj studimet dhe, vetë sa kemi fillu në qender studentve, jemi rahatu, them, në konvekt, në tëtor, nëntor, ka ndodhë greva generale që jënë njora në krejt vendin, ai bojkotit komplet masevi sistemit, largimet nga puna, sfidat familje për tja dal jetës dhe për diqëmëris. Kjo është e... Ndo shta frika që e kini pasë, veprimet që i keni bo, tash kur këthesh edhe e mendon, a i kështë bo për sëri krejt ato sende? Êshtë interesante se kur është një mobilizimi tërseshëm edhe friga humbë. Në atë ko, unë nuk di që është frigu dikush, në atë ko nuk di që dikush ka urejt tjetrin për pos ati që e kemi pas për balë, ka qenë një ko e solidaritetit edhe pajtimit madhë edhe unitetit përgjithshëm, prandaj them se i ka pas frytet e veta. Në aspektin njerëzor, për mos me rujt shpinën në asjeni prej tjetrit, ka qenë ko ideale, po kur ke pas një shtypje të madhe prej, flasim për kone e ishë Jugoslavis, ka qenë ajo që ka dëmtu shumë familje, ka, mos thëmë vetëm dëmtu, po do tëtë me shumë atë represion që e ka ushtru vrasje, mirë po në anën tjetër neve në ka bo ma rezistent. Edhe vërtet nuk di, tashtem nuk kemi ditë më frigu. Kemi dalë komplet familja, ka qenë babi për qka do kur kemi utu me një vetur, nuk ka pas dëshirë gjithë familja me utu me një vetur, ka thonë ti shmangemi nëse në ndodhë, ti shmundodhë një jetë ndë një aksident, mos t'jemi të gjithë. Po në protesta kemi dalë të gjithë, do thotë nuk kemi pytë për frigen, nuk kemi pytë qka mund të ndodhë, kemi dalë gjithë nana, babi, do thotë të gjithë fëmijë, si që ka ndalë gjithë familje tjera. Dashuria për atë dhej ka qenë ma e fort? Po thëmë bi gjithë shka. Po studime, që shkanë shku kështu në përgjithësi ato tri vite?
Prandaj tash sa kemi fillu jetën në qendër të studentëve, më shumë ndoshta i kemi shikuar oraret e protestave që i kemi lënë çdo ditë se sa oraret e ligjëratave dhe po bashkë edhe me profesorët, jo vetëm ne student, kanë qenë të rregullta, mandej normal që binin sy disa pak që për ta quheshin më problematik me ato bisedat informative, me po si çdo për çdo tri jeta studentore mbetet e pashlyeshme. A mbetet një periudhë shumë e rëndësishme e jetës që edhe të përgatit për të shërby vendit e jetës tënde me atë përgatitje profesionale, do të ka pas të mirat e veta, përkundër krejt asaj kohe atyre gjërave mbetet një kohë që me kujtu me shumë dashni. Pse zgjodhe pikërisht politikën, që atë shtyni politikë? Po në thëmë, politika në ka zgjedhë neve, se nuk e di që ka mund me ndej dikush indiferent në atë ko, përshkak se filloj dhuna me hynë gjdo familje, në gjdo vend ku kesh ku këtë jendi i diskriminum dhe ndështë aktivizmi e në politikë aty ka shpërthy kur t'jenë mëhu drejtat elementare. Ne shkonim shkollë, ndërkohë që dyrt e shkollës janë të mbyllura, edhe pa tjetër se kime rezistu mi thy ata drynat, ato dyrt të mbyllura, po mishja kemi daljen thy, kemi qenë tash unik, edhe kështu që koha në ka bët gjithve politikan atëherë, ose aktivist politik, se tjesh politikan i mirëfilt është shumë shtirë, unë edhe sot shonë njerë që nështa me dekada kalojnë në politikë, ndërko që ndështa kur politikë bërës të mirë filtë nuk bëhen, se të punojsh mirë për vendin edhe të bëjsh politika drejta, qëfar duhen mi përgjith kërkesave të vendit tënë, të popullit tënë, është të për e rëndësishme. Nuk është aktivizëm të me mendu në kodë saktume, veç kush po zgjedhët me një bord, kush po zgjedhët me një pozit, kush po mërë një tender, tjera, ato janë gjëra kejt teknike, ma bazike është qëfar politika ti ndërton, edhe qëfar kulturë kultivan në vendin tënd, për me qenë qytetari ati vendi i knaqër me atë jetë që ndërtohet, mos me votu një nate, kë ma ka bo këtë keqe, edhe unë për i natë këti e zgjedhë këtë, edhe shumë gjëra tjera që mendoj se na duhet pjekurie madhe qytetare, që prapë mendoj se nuk është në nivelin e mjaftushëm, që të temi se jemi në politikë bërje të mirë fjellët. Politikë, më monë në politikë është ko gja vështirë. Po për ty me dy fmi, që shke mujtë me e menagju kohën, që shke ba ndamjen e kohës, që kjo është periuda kur ka mu marrë me fmi edhe që kjo është periuda kur ka me vazhdu me puna, ka qenë e vështirë për ty? Po, është një thanje që në gjdo ambjend është ta nuk mund të jesh e plot nëse veç perfekte në një farë forme. Ne, unë mund të them se kam kalu shumë ko me politiken, kam mund të bëj shumë minusa me familjen, po ajo që më ka ndimu e ose për tonë shpëtu për mi fshia ta minusa është mirëkuptimi familjar. Ky është i domosdoshëm. Nuk kam qenë veç unë edhe burri, ata që jemi kujdes për fëmit, kanë qenë edhe dy familje tona, dhe ajo ka qenë shumë esenciale për neve. Ka ndohë në një otim zyrtar, kur një për nga pytë se si i keni në pjesën e darkës, si i keni pjesën familjare. Ne që i kishim lanë fëmit me gjyshër, tha ju e pas një marë trurin me vete. Ata që nuk e ka në atë kujdes në dështa në familje, sigurisht se do t'ju mbetet me raku, se si do të gjindë në fëmit, si do t'kallon. Ndështa kemi qenë njerës që kemi bo ma shumë për njeri tjetrin, ndështa dhe ne kemi bo kompromise, se tjetosh në një rrët më gjërë, edhe ti duhet t'japësh, nuk jive të maj që merë, por fatmirësisht fëmive ta një ka bo mira e kohë. Të pas parasysh që jetojmë Kosovë dhe ndoshta se cili politikanë është pa mundur pa hi edhe pa i lexuar shumë komente negative. Qysh ka qenë
reagimi familjarëve ose bashkëshortin, a e ke pas shumë përkras, ndoshta që më thonë, mos i lexo këto komente dhe vazhdo me punën tënde se ti jetuja dalë shumë mirë. Sidomos në ambientin ton, këto e përmende nuk janë të pakta, din njerëz me, me sulmu, din format ndryshme, edhe burri ka qenë i përgatitur për këtë. Ndoshta pak më pak fëmijët, edhe për shkak të moshës, edhe për shkak se çdo fëmijë idealizon prindin e vet, edhe nuk mundet me mendu që ka njerëz cilët nuk e shohin që nana jytë e babë jytë e kanë qëllimin matë mirë dhe lëndohen nga jo verbri e dikuj, ose nga në qëfar do qofë që qurë nga inati apo forme tjetër që ata e bëjnë dajteje. Fëmit janë lëndu ma tepër, nuk janë lëndu nga njëherë, kanë mund paka shumë se tani ma janë moshtë rritur edhe e kuptojnë qka është kundrështari politik, nuk lëndohen edhe fort edhe nga jo pjesë, edhe nga pjesa atyre që përdorin për rrjete sociale për sharje ofendime, sa lëndohen nëse diçka për brenda familjes time politike ka në shkallime, këto ndodhin ndështan në secilin mjedis, po mendoj se është një klim në familje që ne flasëm gjërat hapur, edhe ata e kuptojnë qka është konkurenca e brendshme, qka është krita jo që është pjesë një loje, një aktiviteti, një punët për bashkë, dhe gjitha ato që janë në gjdo ambient. Gjdo ambient. Ne shofëm nga njerë, ndështë adhe në disa ambiente, ku nuk do t'ishtë toleru refuzimi i tjetrit, në për spitalit tona, kur merë dhe edhe shënë një terapi që ta jep, një doktor para praka i tjetri ka me të frigu, thot, hej, kushta ka shkru këtë, dhe thot në vend se me undalë, ndështë ta me pas qëtsin, me thonë, kolegu ju me ka po kështu që është jenë unë e shok, kështu do tëtë, janë këto, janë në gjdo mjedis, ndërsa sa për ta relaksu kështu, tek ajo se si janë prite, si kem pasë rast vlau ka arë nga Austria, në kohë fushate me fëmijët e vetë, e ka marë dhe fëmijë do tëtë, djali ti vogël, isha kandidate për kryetare komune, ku dhe që ka po poster të shkymë, i ka marrë ata tjerë të rezervë, i ka në gjitë ata, i ka kopë të atjerë, nuk i ka lanë tokë, thot nuk du me pa që po e shkel dikush fotografinë e saj, edhe ka pasë momente kur kryetari jem duke më promovu mu si një kandidate potenciale, i kisha 7 kunder kandidat burra dhe vetër mon isha gru, thot vëtën e lirin, vlenë së këta 7 burra, tjera si flitet në fushatë, të nesër me nishtë i mbush posterat e me, të mi vizatu pak më shnaqët, pak sa për, po tajmë këta pak sa për të relaksu edhe situatën. Do thotë, janë ato rivalitetet që kuptohen, deri në masën sa indikojnë pozitivisht në konkurencë të mirë fillë. Po për fatë keqë, në rjetë sociale janë edhe adresat e rrejshme, që unë i thamë njerës pa ftyrë, që nuk e kanë guximin me nxjerë ftyrën e vërtetë, e në atë taborin e njerëzve të paftyr, ki edhe figura jashtë kufirit, edhe ata që i kemi i qujmë për fatkeq edhe fëqini tonë edhe prej Sërbis, kemi pas raste që me qindra mija adresa janë gjithë rreshme që janë hapa atje. Dhe tëtë, ata ende kanë programe të shumë fishta si me i godit figurat e mirë filta, figurat që përpichen edhe jenë përpjek me dekada për këtë vend, edhe naturisht duke eliminu të mirët, vetë veti ju, me rang list mund të vinë të tjerët që atyre ju pengojnë më pak, në shta dhe fare. Të tëtë, kjo për fatë keqë, kjo është anë adhëmshme e këtyre goditjeve të tolta, të cilat vinë nga adresat ndryshme, e që ju edhe si media e keni pa shpesh që burojnë edhe nga vendet që e dojnë destabilizimin e Kosovës. Edhe përmdo këtë nga kështu si popull, komente pozitive nuk dina me hi me shkru, kështu vesh negative, janë gjithmonë. Jo, vesh nëse na nëzit dikush për negativizëm dhe pozitive, a themi mirë është. Atë s'ka nevoj për komenta, nësë është për negativ, diçka jemi të fartë. E mira me modesti, te keqa me nervozizëm, kështu që... Përveç komenteve negative, po du me pyta, ke pas në do një ras që ke marrë edhe në do një kërcenim, në një mesaj kërcenuës edhe... Kemi marrë në kohën, ju kujtojt juve, kur u kalë kuvendi,
edhe në fazat ndryshme, po sidomos këto refuzimet e vetëvendosjes, kemi marrë edhe fotot ndryshme me konop në qaf, të navar, dhe të të tjera, tjera, në kote ndryshme, në mesnat, në malkime për neve, për pasarë si tonë, dhe të jemi të malkum, që s'po di me rujtë venin, zbën me dialogu me Serbinë, e tjera, prala tjera, cilat sot po shihet që qysh për i menagjojnë, ose as pak s'për i menagjojnë ata, kemi pas, fatkecisht po. E shumë e fështirë, po a e ke kështu burin kratë gjatë që të ndymonë, të përkronë gjithë shka që të bënë? Se ki nevoj për mbështetje, sidomos në rastet, sidomos në punën tuaj që e bëni? Pash, kur më pyte si a ke dalë, përkraja familjarë është dëmës dëshme, po sidomos e bashkëshortit është esenciale. Nuk ka qenë kurë si kleshme për mu me shiku orën edhe me dhanë logari, a jëmë vënu, a nuk jëmë vënu. Kur të këthejmë në shtëpe me thonë ku isha për pos asaj që me i ra problemet bashke dhe ndështëta dhe zgjidjen me pas bashku. Ajo që më ka letësu punë është që edhe ajo është një aktivist politik edhe njohja jonë ka qenë në politikë. Kemi qenë të dytë antarë të forumit të rinisë, si tri kemi fillu, jemi martu, dhe thotë e kemi kauzën e përbashkë dhe kjo në letësën. Nga njerët stoj një thonje dhe aji si me shakom, thotë a bashkështu ka ndodha, them, është një thonje franceze, thotë dashuria nuk vjen nga shikimi një një tjetërit në sy, po i të dyve në një drejtem. E aj qeshe, thotë a bashkë më kështu ku fare, thjesht jemi aliat në jetësjen tonë dhe jemi shiku për momentin për ta pasë se të dytë e kemi një qëllim të përbashkë pa pasë vendin të zhvilluar, fështirë se e gjenë finansim personale shumë kush, mund të gjej momentale, po nëse pasarë si të tijën të pasigurët, është edhe ma e rëndë se sa të këshepsu vetë nëse i lenë fëmijë në një pasigurie cila për fatë keqë edhe po vazhdanë. Po të fejtë rukëtimin tënë që e ke posë, që e ke në politikë, a ke ndo një moment shumë fështirë që nështë ta dhe ke thonë po hekë u dorë, që sa rekujtonë kështë të tjepë një loj angëthi nëse mëj me e qujtë vështirësi? Vështirësit janë të shumë, ta kemi kalu shumë qka nështë ta dekaden e para luftës nuk përmendi me pjesën e dëbimit e largimit e djegjes gjithë shkafe që ka egzistu deri atëherë që unë guroj me përmendë dhe atë pjesë për shkak se fatmirësisht njerëz të shumë të afrë kështu nuk kemë humë edhe ma edhe më shmja është për ata që kam su, po me gjithat largimi, ajo ndjenja që për një sekund nuk ke asë gjë dhe duhet për atë që ke punu të iso ko, duhet ja këthe shpinën edhe nuk dhe asë ka të shkojsh, nuk dhe asë kur këthehesh. Krejta ato janë pjesë mjaftë të randa, që ka rëfime prima të randa, duke lanë atë ndoshta në këtë pjesën e shtetë ndërtimit, edhe kohën e paches, ka qenë mjaftë sfiduse, sa nga njerë përkundër se me kalim kohë, me kalim të dekadave, edhe pjekuria politike shkon duke u forcu, me gjithat mund të atëm se nuk e ka mendu se vim në këto ditë, kur ka njerë cilët prap mbajnë dështë a lidhje me armikun shekullor, ka njerës që për përfitime personale prap harojnë që është vendi a i cilit garanton jetë e mirëqenje, njerës në interesat ngushta, njerës prap po them kohat befason me shumë qka, nuk i kësha me ndu që njerës e kanë atë komoditet. Mandej, unë përmenda kohën e vedijes qytetare që me ju përgjigjë sfidave të kohës, unë kam qenë atë kohën e artë, kur njerës vishë kam pyjtë që ka po bëhet për vendin. Që ka po bëhet për vendin edhe nuk, kur kam dalë unë në fushatë, nuk kam shtru njerës kërkesa personale. Bëma këtë, ma jep këtë, ose ki, atë qënë banale nga njerë kërkesat personale, so kërkon nga ti, të ta mafshin tatimin e shtetë. Nërkohë që në atë rrasë, unë jam të ndërtu shtetë, unë nuk kam hymë e rënu shtetë. Dhe të
ka orë paka shumë një kohë, nuk po du me t'inglu kështo skeptike edhe, por ku njerës vetëm pysin që kam ke bo mu konkretisht, nëse s'ma ke bunësu këtë, nëse s'ma ke bo këtë, nëse s'ma ke shtruat, dhe tëtë janë këto gjëra cilat mu më lëndojnë, mu më lëndojnë. Unë e mendoj se ne du t'i bashkojnë forësat për t'a bo vendin, e aj pastajna përgjigjet neve. Nuk ka nevojnë me të pytun ty ti konkretisht që ka bane për mu, kur ti e ndërton një vend shëndosh edhe përgjigjet vendi. Do të mendoj këto janë ma të lëndushme, se sa ma herët ato që tash kanë qenë ti për jetike, ndoshta edhe kur kemi qenë edhe të rrezikum edhe fizikisht edhe këto. Po të me pyjtë për fund, tregove që e ke sakrifiku jetën për këtë vend. A është Kosova qysh e mendon që ishtë dasht me kanë pas sa viteve shtetë? A do të... është akoma herët, ndosha që mu krasu me vendet evropiane, po a kemi arrit deri në atë pikë që me thonë jemi mire dhe kemi luftu për këtë vend, kemi mri pak me u bo qysh keni pas qef? Po të është... Ju thatë keni sakrifiku, unë thashtë që kom kalu shumë qka, shumë telashe, po kur një jetë zdu me thonë që kom sakrifiku, unë e kom bate që është dashtë për vendin tem, edhe 100 herë me më këthy me jetu, prape kështë bo? Unë e bëjt një jetë në gjatë, tjeshtë edhe jo rasishtë e kom gjetë këtë rrugë, thëmë, është një thajnë e Ivzi Sulejmani, 100 rrugë i pashe një jetë zxodha, faktikishtë prape kësha zxedhë, mendoj se kom obligim unë e gjdo qytetarë me i dhanë vendit, me ndërtuate, para se me marë për i vendit, duhet me i dhanë ati. Shpesh, kur kom dashtë me obligu vetën, kom thanë, kom edhe emër motivus. Emri im ka qenaj që më ka bo me vrapu pas liris vendit, edhe me i dhanë kuptim emri tim, po edhe sot mendoj që i duhet t'i dhanë kuptim liris, se liria do të vi me të mirat e veta, pavarësia pashtu, demokracia që nga qalon e ndë duket nga njerë, veqe për ty për matë fjallë, qalojmë mjaftë në demokraci, kështu që kemi edhe shumë punë për ba. Po unë e kom ba detyren time, që kam betet Marako është, a kom ba si duhet, edhe a kom ba mjaftushëm. Kur them, a kom ba mjaftushëm, se unë kom marë për gjithësin, mu ma ka falë dikush një besim, që do të tëtë për mu është te për e shajt me të adhanë ty dikush një votë, një besim edhe ti mos me keqë përdorë, me ju përgjigj ati besimi që ata ta kanë në dhanë edhe faktikisht një vendi që ti e ke zanë, ndoshta do të kishë mund dikush tjetër me kry edhe në mënyrë matë mira dhe tyrë. Do të kjo më bëna jo që e pysë vetën, a kam dhanë të duhurën edhe të atë që e kam prit njerëzit. Për ndryshe asë njerë, si thamë, sakrificë, unë i takoj generatës fatlume që kemi arritë. Keni pas kratin me... I kanë njoftë prind e vetë, i kanë pas të vrarë, shumica janë vra vetë, nuk kanë arritë me pa vendin e qlirumë. Na jemi generatë me fatë që e kemi pa këtë. Sa jemi konkurent me botën, jemi pak largë. Jemi pak largë, po nëse kemi qëllimet mira, unë besoj arrihet, se pas gjdo tullet, thojnë, kemi ngritje dhe bëhet murë, po më rëndësi është mos me qenë ata që unë e vendosë, ti e vendosë një tullë, unë e ta rëzaj. E kjo nga njerë ndodhë. Ndodhë duke dashtë me promovu vetën që unë një maj mire, bën horor gjithë shka ka qenë, edhe kur e bën atë, frikësën popullin tëndë, edhe kure frikson popullin tëndë, e atë nuk e ke këtu, nuk e di a ka kuptim liria. Djemë le jëtë a themë, jam ditë te për këtë gjatë tërë ditës, motrën që kam një mësu se para pensionit, që mbi 20 vite shërben në arsim, kur ka shku mi registru në zënës të klasës parë, është friksu, kur asë 30% në zënzve që i ka pasë nuk i ka. Kjo është trishtimi që i ndodhë Kosovës sëtë. Unë po të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit sëtë dhe po shpresoj që na kemi menajt në vend tonë edhe me dhonë
maksimumin që mujna për këtë vend, pasi që, si që përmendëm, kanë dhënë jetën për këtë vend dhe na sot me ilon krejt gatshme me braktis, po nështë asë cili eshe me një këndvështrim tjetër jetën edhe mundohen që me gjithë vetën sa ma mirë, po pra po shpresojmë që kanë me vazhdu jetën këto, edhe kanë me u këthy këto. Por edhe shtetet që janë matë konsolidu me levizi njerës, po e rëndësishme është me ditë ku është atë dhe u hynë. Kjo, ndërsa mesajin ma i mirë ishte nga te. Vërtet duhet të shmojmë atë për cilën, edhe kemë të rashegu edhe të ndërtojmë. Falemderit edhe që na jepni mundësi për të thonë këta edhe për të punu për vendet. Falemderit shumë. Ta është po vazhdoj me një storje, ku Elsa ka qenë një familje kuzhinjerësh ose që e dojnë gatimin edhe ka përgatit një storje me dy motrat e vogla, ta shojmë se çfarë recepte na kanë sjellë edhe çka kanë...